tretize industrijës Durrës në bashkëpunim me Institutin e Kontabilistëve, po zhvillon një seminar me qëllim trajnimin e kontabilistëve dhe bizneseve për ligjin për fiskalizimin apo mbi ligjin për faturën dhe sistemin monitorimit të qarkullimit dhe ligjin për sigurinë dhe shëndetin në punë. Ne do të kryejm një memorandum bashkëpunimi ndërmjet dy institucioneve tona me qëllim që të zhvillojmë një bashkëpunim për sa i përket trajnimit të mëtejshëm qoftë bizneseve, po qoftë edhe të kontabilistëve, për sa i përket të gjithë hartimit të legjislacionit të ri tatimor, po themi që tashmë do ka filluar të hyjë në fuqi, dhe me qëllim përgatitjen e bizneseve që të jenë gatshëm dhe të ndjejnë sa më pak pasojat e këtij ndryshimi, zhvillojmë këto trajnime. Trajnime dhe bashkëpunimi ndërmjet të bizneseve dhe dhomës së tregtisë Durrës do të jetë i vazhdueshëm dhe do të vazhdojë me trajnime dhe me seminare të ndryshme me qëllim qoftë hartimin paraprak të ndryshimeve ligjore që të mund të kemi në lidhje me bashkëpunimin me institucionet shtetërore, qoftë njësitë vendore apo qoftë institucionet qeveritare, por edhe përsa i përket zhvillimit të bashkëpunimit dhe zjerimit të antarësisë përsa i përket dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës.